A ka pas ma rënë për mu shembull, se as më thonë s'më, me mi pru fotografit e thmirëve të mi në burg, apo do mi po thmin, apo do më morë qëto fjalë me thonë. Pej kona, pej prokurorisë, hetuesisë. Këta ju ka dhonë urdhën. Çfarë keni të kryer ju nga shkolla? 8 vjeçaren. Vetëm 8 vjeçaren. Edhe atë jo krejt përfunduar. Çka ke punuar në MC Food? Po, në MC Food kam punu si komercialist. Kam donë në teren Prishtinën e kam pas region, kam pas pika të caktume, për atë pika jam konë përgjegjës me marrë porosin çka kërkon blerësi në këtë fjalë, pika. Në depo, a ke mujtë me hy ndonjëherë ti pa lejen e depoistit? Jo, s'kam mujtë asnjëherë. Ti në deklaratën tuaj të datës 26.6.2021, ke deklaruar, po e citoj që atë, po më që pjesë, me Faton Vrajollin jam takuar një herë në pazar të kerreve në Prishtinë, rastësisht. Më vonë, gjatë deklarimit tuaj keni thënë se ai ka mujtë me ditë që jam në pazar të kerreve përmes GPS-it. Cila është e vërtetë këtu? A je takuar, s'je takuar, apo përmes GPS-it, apo rastësisht? Çka është e vërtetë? Prej dy këtyne dy variantave, cila është e vërtetë? Po tash, po e kuptova mirë. Ky prokurori boni pyetje mirë, super. Po tash unë më do të më kthy mrapa, sa ato ku thot drejtori, i bje sikur leleki me të pru. Tash unë do m'ja spjegu qysh ardhe ato. Veç që ta, dalim në atje, dalim më vonë. Veç që kjo dyja, që kjo diferencë po më intereson. A je takuar se takuar? Si jo, asnjëherë s'jam taku, po do shta me... Tani, tani e vlerëson avokatin, po nëse jo, e vërtetë, sa se jam të takuar me ta. Pra, ti ke dhonë, ti ke deklaruar rrejshëm në prokurori me datën 26. Po, me qef se kisha dhanë atë deklaratë, ai normal si e rrejshëm e... Ti ke deklaruar rrejshëm, do më thonë se ke thonë... Jo, veç të përfundoj një minut, se kam pritë që 10 vjetë... Keme shumë gjatë, çka na keme me? Që para juve, ka të vetë sqare, thash edhe me herë fillim, avokatit të intereson mbrojtja që ju përgjigj veç shumë shkurt në qëto çështje. Kom qef me nis. Po jo, po, do unë... Nëse ato janë me prokurorin ato, okej. S'jam taku asnjëherë, s'jam taku. Kemi me dëgju, domethënë. Kemi me dëgju po tregimin. Po fillimisht në pyetje të avokatit. E vërteta është se asnjëherë s'jam taku. Ja, s'është. Po le të gjoni një presja, një fjalë, prokuroria e gjykatës ato në sot në shkruj çfarë duhesh. Mos ta heqim fjalën për Pse ke thonë kështu? Cila është arsyeja? Cila ke pas ndonjë arsye? Po. Arsyeja u kanë, kom thonë prej ditës parë, po u më kenal te, kam qenë i kim takuar nga prokuroria dhe shtetet edhe hetuesia. Shkruj ato. Kohën sa isha në paraburgim, para se me deklaratën, kam qenë i kim tapum. Nga... Jo, jo. Kam qenë i kim tapum nga shteti janë prokuroria. Tash s'muj me ja bo me gesht veç Valdetit, se kanë marrë pjesë shumë prokuror ato. Po nga prokuroria dhe hetuesia kam qenë i kim tapum une. Pse kam qenë i kim tapum? 7 muj ditë kam qenë i mbyllën. I kam pas dalush me telefonatat me familje. Dalim edhe atë. Hari, qa, Këtu jam unë për qata e mortë, që të e kum prit. Ka pyetje që s'kena me ta bo. Vëllai, deri te Donald Trump ishte. Do më thonë, ti ke qenë paraburgim 7 muaj ditë, apo jo? Po, 7 muaj e 19 ditë kam qenë. Plus minus, 7 muaj e 2 orë. Kadre, veç ma gata. Nëse duhe me përcjell se nuk mund të punë. Po bash që aty kom me dalë, ka veç ki durim deri sa ta Ti në deklaratën tonë, në pro, të prokurorit, përveç tjerash, ke thonë se po pranon me u bo dëshmitar bashkëpunues vetëm me ta shkurt paraburgimin. Është kjo saktë? Tash s'pe di se në konë 5-6 herë në konë të prokurorit. Po, po, që të ka ke thonë, po, që do po ta lexoj. A është e saktë që ke thonë? Që vetëm duhet me ma hjek paraburgimin, kur gjë tjetër s'kërkoj vetëm Po, po, paraburgimin. po. Derisa një prokuror i prokurorisë Ka da, më së mund, na ardha aty. speciale të Kosovës, Me prokurorin. tri fjalë, tri fjalë s'mundet me më gjetë me krejt që ta njerë që janë shtë edhe juve ty fshi, ty përfshi, Veç mos u bot pa të dëshiroj. edhe të këshyrë me të akuzue, edhe Se se na ardha aty ka drejt, lumë. Fort zotit veç atë në burg që s'ma ka shti ale, po e pejsot e ka urdhnin edhe ato le të që në burg, Rregull, mos devija. Se kam- se kam atë problem. Unë e thash, e vetmja kërkesë e imja që ka qenë, Që ja dalë se është të të përcjell. Po, që ja kum, që ja kum bo kërkesë për me qu të prokurori, ka qenë me protokoll gjykatës, burgit, ministrisë, kush i bën ato. Këtu, sikur kjo, 4-5, i ka aj prokurori, na shtjeno dy prokurorë se mundet më prej kjo se, sepse janë edhe 4-5 shkresa. po, po, 4-5 i kanë shku tjera. Po, e të cilat nuk i Po. kemi, a? e të cilat nuk i kemi. Ja, unë, s- unë, Rreth letrës edhe një pyetje. Që kjo letër, a ka pas, a ka protokoll, a ke pa në jo, jo, Sekretar, po a ke shihet, dhënë po shihet ai. U do është një ma printu ti mu kësa, Kjo letër a ka protokoll? këto, këto i ka bo prokuroria me hetuesin vetë. Në këto letra, veç Po, mos u po. bot, Këto letra i ka bërë prokuroria me hetuesin Po. vet. Pse, pse i ka bo? Se gjithmonë, gjithmonë kum pas presion, do është mi bo presion të diçka se nuk po ka ku kapet prokurori, e shefi po i thot, pak, pak të ka marrë pyetje, pak e ke marrë pyetje. Veç mos u bot. Ka qu shembull, ka, ka lut, dy fjalë të ke për Izzet Sheqirin e o ti, Mos u bot se jemi të shënuar. që ky për qitë prokurori jem të furë, jo Për tjetër. shembull, dy fjalë për Izzet Po, Sheqirin, i ka vizatu hotelat, cilin hotel po do me shkue, me ylla ato me, a do me shku në pushim. O, s'po du me shku kërkun heq, që të më këni shti, më këni prim besë, më këni detyrue. veç mos u bot se jemi të shënuar. Një rast e kom pas, pe që tyne shantazheve tyne, se këta janë, këta janë një grup në kona, po kupton? Këta janë konë një grup që kanë vra, të bijes, edhe, edhe me njerëz bijes më kanë gjumu, pe, për mu në konë 5 grupe në konë ndryshme. Prokuroria, hetuesia, drejtori i burgit, edhe dy tija. Pesë grupe të ndryshme, okej. Që kjo në kanal se, se 3 vjet do isha që, mi, që deklarat me dhonë me shku të krye prokurori, të ketë me, pe ditës parë me kallzu. Akoma, stop, stop, a ka pas më rënd për mue, se Rregull. Tash veç të marr pyetje Ve, veç që fjala më. A ka pas më rënd për mu shembull, se a- që as më thonë s'mëj, me mi pru fotografit e thmirëve të mi në burg, apo do mi po thmin, apo do më morë që të fjalë me thonë. Pe kona, pe prokurorisë, hetuesisë. Këta ju ka dhonë urdhën. Mos u bot tash se do bëjmë me shënu. Po, këta shqyqër një herë kum, para një vjete gati më ka shkel, kum pështue, prokuror Valdet gati, për 2 metra më ka shkel ma unë. Në ashtë herën tjetër më shkel kejtë të mytë, po dikush, ose do mesh, ka me metë veli vëlla. Ka dalë, ka drejt. Jo, fe, fella të se din. Shumë ka orë Okej, edhe ato. raport që ke thonë bashkëshortës sonde që e ke taku Izetin, a ki me thonë se? Po s'kam mëne, unë me bashkëshortë e ku mujtë qa duhesh me fol. Okej. Unë s'ku mujtë me i thonë me ka pru fotografinë e thmive tu për me me vra prokuroria e tësia. Okej, tash veç të e konstatoj. Çka me thonë? Veç na lejo të e konstatoj. Me thonë djalit që shok, Arsyeja Po, pa shoki, po do me vra. Të përmbledh arsyeja As pse, arsyeja pse.